Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin tim. Sot kemi diell, do me thonë nuk për diell ka shumë, për diell, por nuk e di sot dolem që në mëngjes, se zakonisht dalim nga ora 12:30, atëherë është më ngrohtë, por dolem më shpejt sot edhe bëm pagesën e dritave, edhe kështu, dhe tani po dalim në gjiro me dashurin time të Vockit, që po rri aty e zuri gjumë, po kur bëra pagesën e dritave, e bënte ajo e kartës ati pip u ngrit, e ka këtë gjumin kështu në sekonda. Edhe tani më duhet të vete të marrë një porosi. Kam përësi disa lodra të Matias nga Temu, më duket. Më mund se kam përësi dhe të shenjve të Temu, por nuk e di se çfarë ka ardhur, edhe po shkoj do me thënë që ta marrë. Matias. E nëzori e syri, bra. Marrëm dhe porosin. Me zi po i marrë, dhe në Matias të në kranë. Të shkallët, nuk e dhja jo të merë. Edhe, të ka ti i tret paka shumë, por të lodhjen, se dhe Matias të një rëndonë. Edhe, kështu, po ju hapë në shpi që të regoj dhe juve. Po erdha në shtëpi dhe hlas Matias këtu te vendi vet, ju aty e tregoj dhe juve. Ja e kam lënë këtu, po merr dhe rrezë ndërkohë. Ko Matias? Dhe po ju tregoj domethënë se çfarë na ka ardhur, duke që apo rrok, duke që janë lotrat e Matias, edhe i hapin tani po lë diku këtu. Mirë me shikon. Kam hapën e shoperte, sepse këtu është super ngrohtë, në e drikave të të, po shumë të vëdhër. Oh, mama, që kënje! E di Matias që manë dhe bëjitja dhe nuk do të rri. Matias, që këtë që të kanë blerë mami? Apo nuk do të dispare? Hajde! I bje e djeli syve dhe se duron do. Hajde! Wow! Matias! Më duke të pëlqeu. Në këto do t'i laj një herë. Pasaj do e jap Matias. Se i fut në gojë. Wow! Mama! Kërta! Wow! Gjoni! është edhe kjo. E përka kështu fiq. Ndo se këto do ishin me muzik, por jo nuk qënë pa me muzik. Ku Matias? Ku? I pëlqeu po i shikon. Hej! Edhe tjetër që kemë marrë, që është një që është një kështu e djesë ishte shumë e madhe, thashë në baba, është edhe kështu është silikon. Matias tani i erdhi gjumi edhe nuk korri. Mama, shiko sa lëdra kemi blerë. Shiko sa lëdra ka blerë mami për ty. Edhe këtë e mora nuk tim që fort. Kjo të hajt, ka vendos atje të tavolina dhe të hajt. Edhe kjo ka shumë prat. Wow! Qika Matias! Po gëzon jeva pa kamër? Ali se... Kur në fësham Matias. Edhe këtu kemi që ish një lodër. Tjetër i ka marrë edhe disa shumë qështë. Këmë duke që ka këtë farë. Këtë është që të topi kështu pa hajta që dhe për të lozër.
Wow! Që ka Matias? Zogu? Matias tani nuk do asë një gjë, do vetëm të... Qa është kjo? Ta hoqës nga dioru. Kjo është një libër me fruta. Është edhe me këtë zhurmë këtu që tërheq vëmendje tek fëmijët. Edhe janë të gjitha frutat, me duket jo që janë të gjitha, por hajt. Atëherë këtu kemi një... Që kemi mama? Se këtura lasë që të biberoni, nuk e di. Atëherë këtu është një qese, që si kapit këtu nuk e di, se pusha dhe bluzën. Është një çantë që vendosë qese këtu brenda. Po qese pak Matias edhe po vi. Ja qa donim, ne donim në krah. Që me mama një vishë miqi sot ne të dy. Miqi sot, Ku është qëni mamit? Ku është? Pyt Matias, mos nga dilë akoma në kamerë, shpirt. Edhe tjetër. Këtu keni, kjo më duket është për më të mëdhenj, duket nuk është për moshën e Matias, por të hap një herë. Edhe është, jo, mund t'jetë edhe për tani, besoj. Ja, është kështu që los. Edhe ben këto fuckat të topat këtej në për... Base nuk është edhe për moshën e Matias, nuk e di. Dhe tjetër, kemi këtu nga këto për janë shumë mira. Matias i ka shumë qef, në fakt. Edhe... Atëherë, me ziku i hap këto. Atëherë kemi këtë këtu. Edhe është edhe kjo pjesa bas, që është dhe me pasqyrë për të parë. Veten. Shtu, ka qishin. Jo, kemi edhe një veshje që e kemi marrë për 4 mujori. Për gatitën para kohën, para kohën shumë jo, por... Zë kemi, mama. Zë ka, jeta ime vogël. Jeta ime vogël. Edhe do t'a vishim Matias si një blet, mama. Si koza bukur. Dhe është kjo, badi. Edhe kjo kapelja që do t'i lajmë. Edhe do t'i veshim. Do ju hap pasaj pak më vonë, sepse Matias nuk pushon si qari. Përshëndetje nga dita tjetër, jemi këtu dje nuk ju hapa fare për arsye sepse Matias ishte pan që po grindesh. Edhe sot gjithë ditën sërish pra po grindet. E kam thënë këtu te krevati, po më shikon ndërkohë. Edhe i kam dhënë disa lodra aty që të lozit gënjehet, por shpresoj të na arrim. Dhe na erdhi sërish një pako tjetër sot. Se kemi nga shenjë, nuk e kemi nga demo. Edhe... Nuk po i flasë shumë, e di që kërë vlogu ka dalë. Vlogu më thjesht kanalin tim, që nuk kam të reguar asë një gjë, vetëm kështu. Që kam blerë. Edhe filloj muzika. E hapun këtë. Atëherë këtu kemi një set që për foto. Normale, po mendojmë muaj për muaj. Mama, si këtë të ka marrë mama ty? Si këtë të ka marrë mama këtë që nga për mama një shumë mëja. Janë këto paliqetat kështu. Është edhe me një gjep këtu. Edhe kështu si material që nga shumë i mirë. Është material kështu se nuk më kujtohet se çfarë quhet kë
materiali dhe është kjo bluza kështu që vishen bashkë. Dhe mama do ta veshim atje si panda. Se nuk e keni veshur asnjëherë. Matias. Dhe ka marrë disa gjëra të tjera. Nuk e di pse ka marrë këto. Atëherë, si fillimi kemi një kështu cover për telefonin. Sepse ngelo me këtë, kështu me rush, sepse unë në fiksuar të kohë vetëm me rusha, po e gjithë pak ma tjesë edhe po vitërisht. Dhe i dhash lotrën e ti të preferuar që në base e qëndron dhe për të regoja këtë coverin që unë jam e fiksuar me arushat edhe kjo është i bukur, është cute edhe i lezetshëm. E heshim këtë, se tjetër. Ka marrë disa gjëra për torta, sepse po bëj disa torta kështu vetë në shtëpi edhe për 5 mujorin e Matias ka menduar që ta bëj tortën vetë. Edhe ka marrë disa gjëra që më duhen, atëherë kjo është një si tip spatule që të dali kështu drejt, mos të dali kështu viza, kremi në lartë. Dhe këtu kemi një gjë për mamin, që është këto që janë më in tani të momentit që vendosen kështu këtu tek beli. Por di çfarë, unë këtë mund ta vendos edhe në kokë. Po, s'ka një gjë ku mund ta vendosësh edhe si rrit, edhe kështu, edhe shumë opsione mendoj unë që mund të vendoset kjo për shembull. Prit se do të bëj diçka që dua domethënë ta vendos të tylin kështu këtu para. Edhe mund ta kapësh po. Kështu. Po, duket shumë bukur edhe kështu. Edhe mund ta kapësh edhe më mbrapa. Edhe duket shumë lezetshëm. Edhe kështu duket cute. Okej, e heqim këtë. Kemi marrë këtë herë. Kemi marrë dhe sërish një kapele për Matias që është por është goxha shumë e madhe, kjo më bën ka mua, jo Matias. Unë e kam kokën e vogël, po marr pak Matias këtu ta bëjmë edhe bashkë, s'kemi çfarë bëjmë ndryshe. Dhe ja ku kemi këtu Matias që nuk po na shndronte atje, prit mama ta provojmë këtë gjë që kemi bler. Do të rrije madhe me mama. Wow, kur të vesh ti këtë ta përdorësh kur të vesh 10 vjeç. Por i shkon shumë. Si ka mama sa i bukurie. Si ka ty te kamera me shpirt. Nuk do të shikosh. Mirë, mos shiko. I rrit shumë e madhe. Edhe nuk është e ngushtuar deri në fund. Që mund t'i bëjmë në kësaj mami që ta ngushtojmë? S'kemi që t'i bëjmë kur të rritemi, do t'a vendosim. Atëherë ka marrë disa dekore që janë kështu që vendosen tek torta, që da bëjmë tortën si panda. Dhe tjetër kemi një kështu që pret tortën në mes. Që shikon Matias. Dua. Edhe që pret ato pandispanjë, një tortën, që bëralëm, shpret pandispanjën që vendosin një pjesë lartë edhe një pjesë poshtë. Kemi sërish mamushi një kapele tjetër. Shpresoj që kjo të na bëj mama. Ua, në ka ardhur kështu në ngjyrë pana. Ne donim ngjyrë të bardhë, sepse donim të visheshim si panda mamushi. Edhe kjo mama na rri e madhe, çfarë është kjo këtu? Një kokë. Hajde mamu, si e vendosim të koka kështu. Wow, sa bukur Matias! Shikoj me mama sa bukur. Këtu me mamushi, nuk do të shikoj aty te kamera. Atëherë kemi disa panda të vogla. Po ju a tregoj.
O, sa cute me mamusi. O, qa që bukura. Prit. Se I paska në gjitur. Ua, ja kështu. Edhe janë qeq. Nuk e prisa këto kualitet kaj të mirë si ka mama. Wow! Wow, Matias! Hej, se sa bukur me mama. E do quni? E do? Jo, se jam për në gojti. Edhe këtë janë shumë të bukra, mund t'i përdorësh edhe kështu për dekor, të duken shumë bukur. Dhe tjetër kemi sërish një kapele tjetër. Wow, dhe kjo me mama ishën ka shumë e madhe, unë ka marrë për moshën e Matias. Po, nuk e di pse janë kaq të mëdha. Prit mamushi të provojmë këtë. Të mbulohesh komplet me shpirt. Por s'ka që bukur I rri që ke madhe. Prit mamushi këtu. Nuk do të rrinë. Nuk do të rri këtë quni këtu. Dhe si përfundim kemi dhe një spatull që hap kremin nga lart edhe që na duhet, sepse nuk kishim një të tillë. Dhe ta kemi ja, kjo ishte video jone që nuk kemi treguar mama asnjë gjë në këtë vlog. Matias, asnjë gjë nuk kemi treguar të rëndësishme. Maria po. Maria është beza ime. Nuk e di pse I them ti fëmiu tim njërë Maria, njërë Kristian, s'di që I them. Kështu, Matias. Ua, se gjuna, kjo I rri kështu e madhe, më vjen shumë I natë. I shkon dhe shumë. Gjura Jinx Matias I shkon shumë. Matias nuk di nga të kthej kokën përpara. Edhe kështu. Dhe ja, kjo ishte video jone për sot. Dhe do shihemi sërish tek video radhës. So, bye! Bye dhe nga Matias! Pupu! Bye bye mama! Bye bye mamusi! As nuk do të di fare sot. Zakonisht shikon gjithmonë aty te kamera. Sot nuk do këtë quni ime të shikoj aty. Po, ju puqim. So, bye, shihemi tek video radhës.